Ato të rriqet apo jo Partia Demokratike nga testi i drogës, apo përballë rezistencës së mazhorancës, do të tentoj si mundësi dhe një opinion nga Komisioni i Venecias për këtë çështje, edhe pse Komisioni Europian për Demokraci përmes ligjit është shprehur kundër për këtë çështje në rastin e Gjorgjisë, e cila ka tentuar 3 herë për ta përfshirë në ligjin e saj zgjedhor, Oert Bylykbashi deklaroi se nuk do të thotë që rasti shqiptar e ka derën të mbyllur. Unë besoj që Komisioni i Venecias do të shprehet nëse do të jetë nevojshme mbi ato që do të jetë drafti shqiptar. Unë nuk jam gjendje të bëj komente për formulimet e kodit Gjorgjan, ato që jemi neve, po themi jemi kujdesur neve, është që të kemi një dispozit funksionale në Shqipëri. Por që mbetet çështje pa diskutueshme politike të cilën neve insistojmë dhe i mbetemi të patërhequr në këtë pikë. Vërtetë ta konsiderojnë sërish çështje politike testin? Sigurisht, është pjesë e platformës politike për dekriminalizimin. E përjedhoj, nuk kemi tagër, unë nuk kam tagër që të rriqim nga negociatat të pikë. Përfundimtare është se si demokratët dhe socialistët janë në rregull me bazën ligjore për pastrimin e parlamentit dhe institucioneve nga personat më të shkuar kriminale. Fjala është për ligjin italian Severino, i cili sapo është konfirmuar i drejtë edhe nga gjykata kushtetuese atje. Gjykata kushtetuese italiane ka quajtur kushtetues ligjin Severino edhe për sa i përket retroaktivitetit, që do të thotë modeli ku jemi ne i bazuar nuk ka më pikpyetje edhe në Itali për sa i përket mundësisë për të larguar nga posti ata që kanë kryer vepra penale dhe kanë rekorde kriminale të shkuara. Kështu që edhe ata që do donin t'i vinin Shkopi në rrota këti aspekti, pra largimit atyre që janë sot në funksione parlamentar, ekzekutiva, apo në pushtet vendor, nuk kanë shansë më, gjykata kushtetuese italiane në jep të lajmë mirë para pak ditës është marrë vendim. Por duke pohuar se nuk është vetëm testi i drogës i pa finalizuar në ligjë, i rikthehet asaj që tingëllon si mani e tij për detajet, pa kujdesin për të cilat ligji bëhet i pazbatueshëm. Ç'është më e rëndësishme është që ligji të zbatohet dhe askush mos thotë që mungon ky instrument apo kjo procedurë. Ndaj propozimi më i ri publik është që puna e komisionit të posaçëm të vijojë edhe pas miratimit të ligjit për dekriminalizimin, për t'ju vënë aty firma e fundit edhe akteve nënligjore që e bëjnë ligjin funksional në të gjitha institucionet. Që askush mos t'ia lërë rastësisë zbatimin me vullnet politik të këtij ligji.